Falënderim Rama dhe mirë se dëgjohemi. Naser Maqedonci. Përshëndetje Alush për juve. Për gjithë stafin e juit Radio Rilindjes në Norvegjia, në Skandinavijë dhe gjithë shqiptarët ku do që janë anë banë botës e sidomos bashkëtarët tanë që jetojnë jashtë Kosovë. Përshëndetje të përzemërta nga Prishtina, nga qyteti i Kosovës. Falënderit Naser, edhe unë jam këtu në studio bashkë me Alushin, por mund ta shikosh pak më vonë tani këtë incizimin që do të bëhet, sepse neve po shkojmë live këtu, po mund ta shikosh pasi të shkon këtë programi derisa po shkojmë me paraqitje Skype. Po më duket sigur ai vllai i madh që nuk i duket fytyra kur. Big Brother. Big Brother. Është vërtet. Sonin dëgjohet, po patjetër, patjetër. Sa i përket kësaj kyçes tonë dhe ftesës tonë dhe në sonte në studion e Radio Linjës, ne dim që ka qenë shumë herë në Norvegji, por ja që në studion e Radio Linjës është hera parë që po paraqitesh për mes Skype, po urojmë dhe shpresojmë të jesh edhe në studion tonë. Mos jetë e funit. Mos jetë e funit, po pra. Ja, e të jetë një fillim i marë që të jemi edhe pjesë, të jesh pjesë edhe e programeve tona këtu në Radio Linjë. Patjetër, me patjetër, me shumë kënaqësi, me shumë kënaqësi. Naser, kënaqësia është e madhe pra që do të vish në Norvegji edhe është hera e shumë hertë që thadhe me Tushi. Ne e dim që do të jesh këtu në qytetin Sandefjord, po? Larvik. Do adresa, po. Në Larvik edhe Kristiansand. Po, në Kristiansand dhe Lozen Stavern, më zgabofsha. Ashtu, po. Nëse nështë nuk po më imi shqiptu mirë, po... Si... Po i shqiptar ashtu si po shkruan, se ju në norvegjisht e sigurisht e shqiptarin më ndryshe, por kërkoj falje nëse nuk po ja shëlloj mirë. Ne po dhomë 16 shkurt do jemi në Lozen Stavern, ndërsa me 17 do të jemi në Kristiansand. Kjo është një moment mrekullueshëm, po. Edhe një herë, nëse ne dimi se ti ke marr pjesë në evente të ndryshme, sidomos këtu në Norvegji kur ka qenë evente të mëdha, të festës së flamurit, domethënë 28 nëntorit, e dim kur ishin në event hallën nga grupi i atëhershëm i shokëve tonë që bëshin organizime koqat mëdha, këto ishin agretimi live. Ne i përshëndesim se kemi edhe... Po, pa tjetër, i përshëndetje shumë speciale për vëllezrit Lajshi, njerës mrekullueshëm, mest mrekullueshëm edhe... Gjithashtu edhe ne i përshëndesim, janë pjesë edhe Radio Linjës që na ndihmojnë edhe na mbështesin në çdo hap dhe në çdo aktivitet edhe projekt tonin. Naser, tash e din se në Norvegji kemi pak dimër. Po, derisa vetëm ndërhyj këtu pak te vëllezrit Lajçi. Unë e përshëndes nga zemra të tre vëllezrit, por veçandi e përshëndes Ramizin se ka mik më të mirë dhe edhe na shtata 2 majit nuk ma shohim për të mallë, pse po e përshëndes më shumë Ramizin se ka mik më si më thon më të afërt, jemi gati aty afër edhe me gjenerat. Po nga zemra e përshëndes gjithë ata vura që kanë dhënë kontribut shumë, jashtëzakonshëm për organizimin e këtyre manifestimeve që mbahen për festa kombëtare apo për çfarë do feste që kanë qenë me bashkëdhjetorët tonë në Norvegji, gjithandaj në Skandinavi. E po super, faleminderit, me siguri se ata të përshëndesin edhe janë duke të dëgjuar dhe shikuar. Naser, na trego pak kështu biografia Naserit, je nga Kosova. Edhe po, unë jam Naser Maqedonci, po nga Prishtina, i lindur në Prishtinë këtu. Vjesë fi kalzoj sa i kam, po i kam kogja dhe shumë, po pitë të regoj, pse jo. Jam i lidon Alosh me 4 korek, 1978. 4 korek është pavarësia Amerikës, farkoj që i denë se nusja jam e ka detinje me 17 shkurt. Edhe para së me shvall pavarësia Kosovës, o lënë të gruja, dhe ke i shala në qëllon fest, adin me 17 shkurt me shvall pavarësia, me që te ki me detinje në Amerikës, dhe ke une ka me detinje në Kosovës. Edhe bësha ka një shu shaka me të dhe shë mirë, edhe ditinja Kosovës po të shata me Amerika, është Amerikë. Shu që njëri lindur me 4 korek, 1978 në Prishtinë, edhe jetoj dhe projektu po në Prishtinë. Dhe me thonë, karjera jote edhe muzikës ka filluar bukur heret, qysh në... Shumë heret. Po, alo, shumë heret. Moj me thonë, në klasën e parë, shkollës fillore, 7 vjetë, 8 vjetë, kam fillu mas pare me shifteli. Me shifteli, kam fillu që ashtu, si me thonë, moshë 7 vjetë. Atëherë, me instrumentet tjera, me qakish me tela, me sharki, me këshu. Babën e, faktikisht, të në e trashegoj dhe prej prindit, prej babës.
baba ka këndu muzikë folklorike vitet e hershme, digur vitet 50. Edhe ku e di për punë veta personale nuk ka vazhduar matutje, por si më thon për kështu evente familjare bënte muzikë herë. Edhe unë po sa merta instrumentin dorën dësha më fut mran. Sa si më kon Merakli, do të thonë më kon Merakli i flakt. Edhe shumë shpejt e pata mësuar Çiftelin, më thon shumë shpejt, një javë ditë. Kjo nuk është alosh, si thonë, te na është një shprehje, nuk është me të bleme, është me të leme. Edhe fal Çiftelis tash luaj të gjitha instrumentet muzikore, jo pak e pak, po bajegi mirë, do të thonë gjitha instrumentet tjera muzikore prej Çiftelis i kam mësuar. Po kuptohet me vite se më kanë dashur 30 vite për më marr me aty për me si më thonë zotun këto instrumente. Normal. Po mirë tash e ki, do të thonë ki arrit. Po, në mënyrë profesionale kam filluar në 93. A dhe ndërë, ullë, së shëllëja, mullë. Në erdhë edhe një mikë joni në erdhë, shtu ma vonë, do t'ju të regaj kush është. Sigurisht që e njëfni, edhe do t'ja prezentoj pak ma vonë. Okej, ashtë të një befasi e kënshme edhe për neve edhe për shikus tonë, dhe sa po shkojmë live edhe për shikojnë të gjithë. Po, ashtë i takon bot e startit edhe kë, është kolegi joni shumë inderum, i respektum, por do ta bëj publike pak më vonë, po më vonë. Naser, na tregon çka po e karakterizon më së tepërmi tash? Naser, ne dim se je pjesë e hengjeve të ndryshme, por nga ona e albumeve showbizit ku jemi me Naserin? Me thonë drejtën, kam pas një periudhë, si me thonë, një 70 vjeçare ose 10 vjeçare stagnim, për shkaset mija familjare, alush. Dikon vitin 2003-2004 muaj, dherin 2006-2007 vite, kam stagnu me albume me gjana, po fal bashkëpunimit me produksioni muzikor Labia. Dikon vitin 2020 jam këthy, dhe jam këthy shumë ma foreshëm, e ma foqeshëm, me mi kënë tim shumë të ndërum, që e kam qëto për skaj, se s'kam qare tash pa e tregu kush është, dhe sona erdhë, është shkombin kreziu i Labjes. Bënej përshëndetje. O, Gentiona, zemra ime. Radio Rilindja, Norvegjia. Përshëndetje, përshëndetje. Kjo ishte befasia për ju. Falënderit. Edhe na erdhë, vetë na erdhë këtu, edhe nuk pata çfarë pa e shpalos me ju. E po, se thash, në vitin 2020 fillon bashkëpunimet me Shkombinin, edhe janë të shku shumë mirë. Jam këthy, si me thonë, jam këthy në skenë foreshëm se isha, dikur ishëm mas luftë e vitet 2000 kemi qenë shumë prezent edhe me kongë edhe me albume me gjana, po të atë periudën thash vitin 2003-2014 një 5-6 vite stagnim, po shumë e shumë arsye, po thash jemi, si me thonë, rrugë të marë, jemi në rrugë drejtë edhe s'ka më nalë që të thujnë do kolegë vështë për para. Shumë mirë, ajo neve na pëlqen, në realitet artist me emra, si kurse jeni ju, Naser, nuk kemi dëshirë që të në largoni nga skena e muzikës, nga skena e artit edhe këngës e bukur që e keni ju, edhe zërën e fuqishëm në skenën ton artistike, shqiptare, kudo në diaspor që mirë një pjesë në organizimit të ndryshme. Falenderit, ndërëm, falenderit, po pa tjetër. Është një eveniment shumë interesant edhe kjo që përmende Naser, sepse tash kjo vota e re edhe gjeneratat e reja, zhongri i populores muzikës ose kjo stili për shembull ose stilet shkumbimi që i përdorin në këto përpara që i kemi pas në për kaseta, videokaseta e DVD-a, është dalet të zhduk, është të hyp një modernizim në një bot tjetër të muzikës hip-hop ose pop, që faktikisht shumë pak instrumente ka, shumë teknologji ka, edhe pe hup një farë vlere të artit edhe të artistave, sidomos ata që në akademi. Kjo neve në diaspor, neve në e kuptoj ma ndryshe, sepse për shato kemi qef ju me artë për shambë si kolekte tu e tjerë, po kur po vinë edhe shumica për i trive që e kanë me një USB, për shambë me një DJ-t vogële edhe bojnë muzikë, atëre veç po botë pak ma se këtu ka shumë, miliarda, e neve në vynë diçka tjetër, ma originale, ti që i ki për shambë ose shumia jote, edhe ajo puna më nëngorë. E kuptova,
tash ajo që është më interesant për neve edhe që na vjen më shumë na sera që me mojtat evidencën e kongës shqipe teksteve edhe me losit popullor, do me thonë se ajo neve na mon muzika altus është e mirë, është e bukur, gjithaj kohat mirat mirë, po nuk është koha për neve në diaspor se i kemi shumë tjera shumë kohë. Jo, Alosh, teshta me studi shka është krejt me vend që ka folit dhe rritashti, është krejt me vend, por unë mendoj që është momentale, nuk s'ka vend për më brengos shumë, a dirë është momentale, se është faktikisht muzika popullore, pse që uët popullore, se është e popullit, e kupton? Edhe nuk mundët më zhduk muzika popullore, nas një popull, jo të ne, po tas një popull. Po kjo muzika, kjo rrime, është momentale, mendoj edhe është mirë, pse jo, këta trit kanë qef, por asë njerë na nuk pretendojmë u bo norvegjez, asë nuk pretendojmë u bo amerikan, ne jemi shqiptar, na kemi me shkamburemi, kemi qifteli që na karakterizohet, kemi vishën komtare, kemi plisin, kemi kong të mirë filta tona, ne alushe kemi një bagaj shumë të malë të kongve, edhe kemi, si me thonë, kemi shumë lojet muzika, kemi jugun atje, kemi polifonin, kemi shqiplin e mesme, kemi muzika shkodrone, kemi muzika folklorike, kemi shumë rrima ne, a kuptan? Për arsye se këta trit kanë fillu pak me anashkalu, për ka dhe që e kultivojnë edhe nuk ka vend për më brengosë, se nuk zhduket. Kultura një poplit nuk besë që zhduket. Se cilë ka vendin e vetë, po, se cila muzike ka vendin e vetë, por ajo popullore ajo bërën nga shpirti dhe nuk mundet më zhduk ose më haru ose më anashkalu asë njerë. Unë për veti nuk brengosën fare. Unë tashë me thonë drejtën se bëdal në rafshë privat pak. Unë i kam gjithë fëmijët e mi alësh në shkollë të muzikës, edhe në shpinë time ata nuk praktikojnë muzikë tjetër, vetëm muzikë të vjetër. Unë e mundona mi ju spjegu se është muzikë e pasër. Kemi na, mu i me thonë alësh që kemi na, jemi borimi pashtërshëm i muzikës, duke fillu prej këngëtarëve të vjetër. Unë e mendoj që edhe këngëtarët e ri që po vinë skenë janë të mirë, por gjeneratat e vjetra nuk po e përfshi vetën. Gjeneratat e vjetra, do më thonë që shumica prej tyre nuk jetojnë më. Unë mendoj se kanë qenë këngëtarët më të mirë gjitha kona. Se po thëmë, ata kanë kënuar në mënyrë autoktone, kanë kënuar pa mikrofona, pa vetë vetiu, kanë kënuar me lahut, kanë kënuar, kanë pasë zonin pushk. Ta shë se në herë po vjen të zbe pak, a kuptan? Edhe interesimi të rive, por do të më mëndu se cili mënyrat veta, unë në shpi familje, temë ti në shpi familje, tonë, ajë tjetën që shni që shtu, edhe mos me shduke faktikisht kulturën e poplit tonë, se kemi për çka më mburë dhe jemi poplit shumë i lashtë, kemi kulturën, kemi traditën, zakonën e tonë, ashtu që unë menaj që nuk ka vend për më brengus, edhe këta trite kam vend në vetë. Bravo, të lumë të nëserë, kjo në realitet të regonë se ja ke siguru një trashëgimi me antarët e familjes për mbrojtjen e kulturës tonë edhe artit tonë, folklorik popullor, dhe më të kongës tonë, burimore shqipe. Nëser, sa është bashkunimi jytë me këngëtar jashtë Kosovës? I ceke vetëm se troje se i thaj keme atje këtu, po sa është bashkunimi nëserit me këngëtar të zhanri tu e të muzikës? Po, neve me thonë drejte në rastis me u takun koncertet ndryshme, gjithandej në Londër, në Belgjikë, në Gjermani, në Zvicër, bashkëpunimi është shumë i mirë, ne e kalujmë, me gjithë e kalujmë mirë. Unë e mendoj që, unë e kam thonë i thonje, edhe mendoj këshu që këngëtor dëpë nuk ka, këngëtor dëpë, se cili mënyrën e vetë është i mirë, edhe s'ka vend për me pasë zhelozia, kuptem? Se cili ka adhurus të vetë, se cili ka interpretimin e vetë, dikush e kënon, njëjtë në kongë e kënon pak më ndryshë, dikush pak më bukur, dikush pak. A kuptan, shtu që bashkëpunimi është shumë i mirë me gjithë kolegët e mi, si në Shqipëri, si në Macedoni, si në Kosovë, si gjithë andej, gjithë visev shqiptare, ku dhe që janë. Që dhe këtu në Norvegji do të takosh di këngëtar, di kolegë tu, e këtu që i ke, pa tjetër, e ke Shaipin, po a ku e ke Adem. Po, i përshëndes nga zemra, po pa tjetër shumë i marë. Plus Fisniku që do të përcjellë, në manë me sintë. Pa tjetër, shumë një përshëndetje speciale, pa tjetër. Ata janë shumë prekupove. Farendire shumë. Nëser, pak ma erët kemi bisedu me Metushin edhe me kuriositet Metushin, tha, du të me pyt Naserin për shkak mbi emnit, shka e ka Ministrin e Mbrojtjes. A je familje me Jupin ajo? Falim minut.
du me spjegu për punën e mbiamet, nëse më lejoni. Pa tjetër, koha është për ti, Dar. Se kom pasë, si me thonë, kesh kuptime për rrëfti mbiamni, kanë menu dhe njerës në Macedoni Shqiptarë të Macedonisë, më kanë shku, besa dhe, si me thonë, një farë formë, dhe më kanë fyja, kuptan se se kanë ditë. Edhe kam spjegu, thash, a dini ku është molla ku që njënë, dhe jo, zdi ku, thash, ali, a i shko ha molla dhe darë dhe rrëshme. Sa me thonë, ky mbi jamën rrëdhë, thash të faktikisht, prej Sanxhakut të Nishit, Sanxhakut të Kushumlis, ku, si që dim në 1787, 78, kur janë shpopullu, për mbi 720 fshatra shqiptare janë shpopullu prej andej, njëni prej fshatrave të shpopulluara prej Sanxhakut Nishit është fshati Macedonës. Për ndryshë, na jemi krasnis atje, kur kemi onë Kosovë, e mbojmë bjamnin e këti fshati që është egzistu sot, po nuk është e banu me vetëm me serbë, dhe më thonë nuk ka shqiptar hish. Kjo na jep me kuptu se në atë fshat kanë jetu shqiptarët, brez pas brezi me mija vjetë, por politikat të ndryshme, mës futim në politikë, ta shvish deshta me elaboru pak. Dhe më thonë, fshati Macedonës është në rëthin Medvegjes, apo rëthin Bojës i Arinës. Nuk kam qenë kur, po e di ku sa ku i bjen. Sa e përket ministrin që më përmene, po e kam familjar, e kam kushëri, edhe urej që të shkërpuna marë e mirë, ashtu që është vetë si njeri shumë i mirë, edhe ka dhonë një kontribut të jashtëzakonshëm edhe në luftë, tash lufta ka mbaru, falë zotit, na jep një kontribut të jashtëzakonshëm edhe në liri. Panderit, gjithashtu dhe ne, kishme, ajo ishte kurzitet i jonë të adim, se nësere a është familia, po jo, e ne urojmë shumë sukses edhe në barësin punë në postin e ti, se ko gja një post, dhe më honë me punë, me përgjësit madhe, është me shumë përgjësit madhe, po, pa tjetër, me përgjësit madhe, po, unë e besoj shumë të ideal, se është, me të vërtet ju pëse kam familje, por nuk mund shme ndëgju fjallë të keshe për ta, kuptan. Se unë e shumë i drejtë për drejtë, jëmë vlohë me të pasu në kusë jetë, ta thëmë sy, nashë mërë majnatë, nashë mësë mamerë, unë e thëmë ato që e di dhe që e ndjej. Asëherë nuk kam dëshirë me vlohën lajka ose me anu për diçka që nuk është. Ta thashë shumë sinqerisht ato që e mendohë dhe ato që e di për te. Nasër, tregona pak kur do t'jesh në Norvegji këtu, a do t'kemi diçka risi, të gjojmë diçka tre prej sendeve treja që i ki prodhu, apo do t'jenë ato hitet që i ki pas ma heret? Po, kemi edhe kong treja që i kemi bo, kemi kong treja, ne jemi t'hapën për juve, dëshira ju është me kërku që ka pëdoni, e falë zotit që në opusin tonë të reportorin tonë, kemi shumë kong edhe, dhe më thonë, imi të përgatitëm jashtë zakonisht shumë, ne jemi këtu për me, mi u bo shefin juve, jeni për me kërku, edhe pa vezvese se me mundësi tona, si me thonë, do të ju plesojmë dëshirën gjithëve, në asa mundëm dhe asa din. Qëka do të presim për i naserit 2024, në diçka e një projekt të madhë që jetë të punu? E di që s'ki, s'po do me nga treguve që tregona, nëse donë. Pak, nga jo. Po, jemi të, letë me të surprizë, sigurisht, jemi tash, i kemi dhe zmëtorat me produksioni muzikore Labia, edhe nuk ka më nalë hisë, do të ketë projekte treja shumë në kontinuitet, edhe nuk e kemi njëtë më nalë, se bëllë, kom pauzu një 6-7 jetë, jemi ka riku mirë, thënë këta Shqiblizi, ka mush bateriat, edhe vesh për para. Nëse ne dim se tash pas 1 janari dhe më dhonëve të huban liberalizimi i vizave, edhe shumë shqiptarë tash po bredhen diasporës për vizitat ndryshme, kështu që a ka mbet jetë në Prishtina tja, janë lokalet e hapna, ka mbramje, ka diqka? Unë, shqip tash jemë, unë bashkë po kam dëshirë pas një akty kamere se jam bashkë në qendrë të qytetit, bashkë të sheshit zahir pajaziti, ka njerëz, me thonë drejtën, muj i parë, janari, është vrejt pak një, si me thonë... Zbehje. Një fjoksi madhë që i parë, po, një fjoksi madhë, por ka jetë, Prishtina ka jetë, që thmonë, më mene që s'ka ven për panikë, njerës u boshë shumë ishë, po liberalizimi vizave, njerës dalin bredhin, shojnë, shëftisin edhe këthejmë prapë, kush ka dëshirë me jetu në Kosovë jetën, kush nuk ka dëshirë, tash është, se cili, po mene është e drejt e tina ku da me vendosë, ku me jetu ose ku me vëfru. Por mene që edhe Prishtina ka mjaftë, mirësht, nuk është keshë.
Falënderit shumë Naser edhe për këto informata dhe për gjithë ato shpjegime që na i dha dhe domethënë një mbështetje të madhe i dha vetë muzikës, domethënë të zhanit ton popullor, gjithashtu edhe kolegëve tu atje, edhe kudo që i ke nëpër botë edhe atje në vendlinjë. Kështu që po të marrim nga koha juaj me atje që e keni smushme. Me thonë drejtën ndeshta diçka më shtu. Po urdhoni virisht. Adhurus i flak i muzikës folklorike. Muzikës folklorike e këngëtarëve të vjetër, duke filluar prej Sali Bajramit, Ferenc Krasniqi, Riza Blasa, Ibi Shbroja, Izbica, e Augustinuka, e krejt, unë si fëmijë kam dëgju. Edhe në me përgatitur me këngë ekstrem shumë, se jam rrit me këtë këngë, a kupton? Kjo është thesar i çmuar i këmbit, a kupton? Më ta thashtë dhe ma herët, ne këtar të rimë në nëmi, pak të do pak më ofru, për ata të vjetit kanë qenë shumë matë mirë se na, shumë matë mirë. O në me thonë, kisha pas dëshirë, na me qenë matë mirë se ata, por ata nuk e di se qka kanë pas një qka. Du me dhonë dhe informacion. Njëherë jemi taku me të ndjerën, ndjesë pas në zmije pagarushën, këtu më Prishtinë për një kafe, edhe kuriositet jam me pytë, se kënë e ka pas ajo i dal në kohën e sajnë, vitet e 20-50, kënë, në atë kohë të kuptu se s'ka pas rrjetën sociale, nuk ka pas YouTube, nuk ka pas, si me thonë, televizionet vojnë, ka ndalë në radiot, edhe më interesant e me ditë se ku është frimzuaja me muzikë. A besoni Alush që më tha, informacion prej pej dorës parë, tha e më rëbirë, tha unë e kam dëgju, tha, mas shumë dhe kam dëgju Riza Blasën, edhe se kam pricit përgjigje prej sajë, sytë letë më kanë mush, a i ka qeni kanë këtarë që e që me full, është më katë që nuk ka në qizime, si me thonë, profesionale prej tyne, po në atë kojnë në qizu me mënyrë primitive, me kastafona të kohës, që ka qenë atëherë, edhe me nëjë që nuk bën me, ato jënë thesar për ne, nuk bën me harrua të kongë, ato jënë kongë shumë të mira dhe, do të me kultivu dhe ne të rritën me vazhdu rrugës tyne. Presim pra... Edhe po, pa tjetër edhe me kongë të reja, por edhe të vjetër nuk bën me harrua së njerë. Normal, ato jënë histori, do me thonë kongë të vjetra, të regojnë histori, jënë kongë gjarje aty, në gjarje. Alush, ne nuk kemi pas historian në për libra me shku historin. A beson unë në shkollë fillore kam qenë shumë i mirë në histori. Duke falendru këtyn e kongëve që i kam dëgju shumë. Edhe mësusi atë ke ku ke marrë informacion, dhe shohoj mësusi ka marrë prej, a kupton, prej kongëve, për shambull për Azembejtë, nuk kam ditë me sfigu sa dush, se i kam dëgju prej kongëve, a kupton, se nësë kemi pas historian me shku historin, po tash falë zotit edhe kanë, kemi historian e kemi njerës ngritur, kemi akademike, kemi, po të folje, dhe më thonë, vitet 60, 50, ato është vjetë, normal. 50, 50, 50, ka shenë për... Po. Pelojmë ashtu, pelojmë su që e popresim prej Naserit, mas i kjidhë shkumbimin aty në si produksion gati, me bon një repërituim të kongve që ato që jënë konë, për shambë Rizës e tjerve, mi bo një repertuar prej atyre në këtë ditën e sotit, për shambë ki stili modern, mi modernizu, edhe letjet Naserit letë mërë drejtat edhe ti tregojmë ato historia, për shambë babalor që i kanë të gjuhet gjyshat, ta është të gjojnë edhe gjenerata jeme, edhe të mive tonë, e të njëjtat, për shambë... Shka me tonë, Alosh është një kongë mirë, për shambë, që mund prej këshpirtin, konga muhajgjerve. Nuk e di e këndë në dëgju kongën e muhajgjerve. Unë se kam përjetu vetë, e kam përjetu sërgjysh jema të 1878. Po, unë kërë në dëgjëhet kongë sytë të të mushën, unë adip me cka që ditë, Alosh. Autori, kush ka qenë, aj burë që ka shkrua tekst, që sëd, kanë maru njerës shkolla, fakultete, magistratua, doktor, kush kanë qenë ata njerës të meqëm që kanë shkru, aqë bukur kanë shkru, aqë, më gjerë që i fascinum, a këpëta me shkri të tyne, me tekstet e kongve tyne. Normale, ajo është, ajo fakt, ato e në historie. Shumë e shumë kongë histori, po, ato e në histori, që nuk vdesin kur edhe, brez mas vrezit duhet nga mi tregu fëmive tonë për kulturën tonë, për historinë e popullit tonë, e dhe është zotë, që kur më së përsëritën ato vujtje që i kemi pasë, tash më jemi të lirë, jemi Kosova e pamarën. Kur më së përsëritën, po kur më së të harohen? Se historia këtë jetë. Në sensë që harohet përsëritët, po, por ne nuk i harojmë dhe i kujtojmë me shumë krenari, me shumë vujtje, dhe po një kësishtë dhe me krenari, ato sakrifis, ato vujtje, ato popullit shqiptar, them këto ishin
120 vite të fundit. Nasser Pandeli shumë më njerë. Deshtalëni edhe një falënderim për gjithë ju e bashkëtarët që jeni në gurbet. Unë kam thonë dhe edhe herë tjera me kolegë shto me mishë kur takuam edhe kushivemi. Kuptotë rolin kryesorë në luftën e fundit të Kosovës e keni bojë ju bashkëtarët se pa mjetet, pa lekë, pa mjetet financiare të juaj as lufta si zhbo. Ne do të më përullë para juve, faktikisht fillimisht para Zotit, por dhe gjithë para gjithë bashkëtarëve si në këni kursy, ka fshatën e gojë se keni do prej fëmijëve të juaj dhe keni mu luftën e Kosovës, luftën e drejt të ushtrisë të lirëtarët Kosovës dhe falë juve dhe falë gjaku dëshmorëve jemi këtu ku jemi edhe dhash Zotit që kur më së përsëritën pra ma ato vujtje që keni pas e vetëm në gëzime edhe në agendit të ndryshme përshihemi. Sikur kjo që është në 6 maj dhe 7 maj të ndërë fesis e pavarësisë Kosovës. Nasser Pandeli shumë, ishte knasit, jemi sonë të bashkë me ty këtu në këtë në që zhvilluam, në valë të radiolinjës direkt prej Prishtinë këtu në Oslo, ne këtu ne kemi minus 12 gradë, po jo që u bon zërë, kemi... u bon edhe skena e studios e nëzet, dërsa në dha mesajet forta, në dha mesajet dhe informata që është mëse nevojshme dhe ne ti kemi këtu në programin radiolinjës me juve sonë të qishit. Me 6 maj dhe 7 maj dhe botë në më nëzet, me kësë me të brej zotin, unë i uroj një pun të marë juve dhe gjithë stafit juve, me shpresë edhe herë tjera do shifim edhe do bojmë intervju pse ju edhe në studiet juve atje. Edhe mja marë dhe në kongë, aty se këto edhe kushtet i kemi pak, jemi me një lokal, nuk i kemi bashkë kushtet të favorshme, por me shpresë herë tjetër do shifim edhe dhe të bojmë një emision pak më ndryshe. Faleminderit shumë, shumë faleminderit rruga marë. Kur vjen këtu, edhe me siguri se do shihemi shumë shpejt edhe në Norvegji. Faleminderit shumë. Fala shkumbimi ta djesh edhe gjithë shqiptarëve në Kosovë, Prishtinë. Faleminderit. Faleminderit. Fala edhe prej neve keni gjithë mirë. Faleminderit shumë, natën e mirë. Gjithandaj, natën e mirë. Faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë, mirëpafshim.